Për ndërtë të pavarësisë së Kosovës, Galeria Arteve në Ferizaj ka organizuar ekspozitën tradicionale Gursel Sulejmani. Udhëheci i Galerisë Skënder Bedriu ka treguar se në bashkëpunim me shoqatën Zef Kolombi e Drejtorinë e Kulturës po organizojnë këtë ekspozitë e cila si vjet duke të jetë më ndryshe për shkak të interesimit të madh të artistëve. Tashmë më 17 shkurt hopët ekspozita Çmimi i Madh Gursel Sulejmani, e cila organizohet nga Galeria Arteve dhe Shoqata Zef Kolombi në përkraje të Drejtorisë së Kulturës për nder të 17 shkurtit pavarësisë së Kosovës. Në këtë edicion kemi pas një prurje e zakonshme, sepse kanë konkuruar një numër i madhe artistëve dhe nga juria profesionale përbërë nga Malmyrta i skulptor, nga Peja, artist që jeton dhe vepron në Gjermani, Avni Beluli, artist dhe organizator i shumë ekspozitave, dhe Pranvera Sulejmani, pjesë antare e shoqatës dhe pjesë e familjes së dëshmorëve, njëkohësisht edhe artiste. Kjo ekspozit tash e 16 vite po mban të zgjuar artistët për të punuar e më pas për të promovuar punën e tyre. Si vjet, përveç çmimit kryesor do të ndahet edhe një çmim special. Pa dyshim që kjo ngjarjeve tash është më ndër më uniket, për shkak se në bëhet me 16 vite me radhë, është edicioni 16, po ashtu për çdo vit ndohet çmimi Gursel Sulejmani dhe çmimi është edhe një motiv shtesë që artistët, po njëkohësisht edhe ngjarja niveli artistik cili edhe nga ne organizator që sjellmi çdo herë prurje të reja në këtë ekspozit i motivon dhe i nxit artistët që të prezantojnë, sepse Galeria Arte në Ferizaj është ndër galeritë më aktive dhe më e njohura në rajon. Padyshim, duke filluar prej 1 janore deri me 31 dhjetor, ngjarjet një pasnjëshme dhe e ban galerinë ndër më të njohurat dhe më të pëlqyeshme nga artistët për ta prezantuar veprat e tyre këtu. Edhe kjo nxit për shembull interesimin e madh të artistëve, dhe nga kjo juria profesionale, siç ju thash më parë, janë përgjithë 51 artistë i prezantojnë veprat e tyre. Në gjitha zhonët, të njës piktur, skulptur, fotografi artistike, dizajn, grafen, grafik, instalacion e të tjerë. Planifikuim me ndohë edhe çmimin special për një artist cilët është përgjën nga juria, çmimin special për artistin pjesëmarrës. Kjo do t'jetë risi në këtë edicion. Kjo ekspozit do të mbahet të shtunën në ditën e pavarësisë prej orës 18.